Atërë të dashur shikues, ndoqëm kështu premierën e këngës Moj Zogo. Tani jemi rikësirë në studio dhe gjithashtu kemi dhe artistin e madhë. Unë gjithmonë i vogël e thrisja Guzi Guzi, dhe asë një nuk i kisha menduar që do kisha rastin që të intervistoja Guzin Tarushanin. Pas ke emocionet, ju mos lejoj të plasë. Përshëndetje Guzin Tarë dhe mirë se erdhe në studio. Përshëndetje Valon, përshëndetje Almedina, përshëndetje për të gjithë shikues e të emisionit Pastel këtu në TV Njësënja. Pikë së pari unë të uroj për këngën, është e mrekullueshme, do dhe u i them shikuesve tanë që në orën 18 do të dalë kënga në platformën YouTube dhe do të keni qasje pra ta dëgjoni të gjithë. O i Zogo, një variant i sjellur nga ju sigurisht çdo herë me kreativitetin tuaj edhe me punën tuaj që nuk ndaleni. Para 2 muaj, jo, më pak se 2 muaj ishit të pikërisht në televizionin 21 dhe promovua një këngë tjetër, tani po promovoni këtë, do me thonë nuk ndaleni dhe më vjen mirë që nuk ndaleni, sepse pikërisht në këtë periud shikues e qytetarët kanë nevoj për artë. Ashtu është, unë në fakt jam i gëzuar për një gjë që e mbajta fjallën dhe erdha në studion të tuaj. Po. Pasi që të tëra këta emisionet dhe intervista që i kam patur me gazetarët ndryshmi, kam patur nga shtëpia dhe vërtet ka qenë një problematike madhe, si për ju si gazetar, për mediat, për televizionet, për artistet, për këngëtarët, po dhe për qytetarët që të komunikojnë normalisht. Mendoj se tani jemi duke shkuar nga fundi i kësaj periude kaq të vështirë për qytetarët, siç është periudha e pandemisë, dhe them se jeta vazhdo normalisht dhe le të mbizotëroj kënga, le të mbizotëroj muzika, arti, kultura, dashuria mes njerëzve dhe prandaj dhe këtë këngë e kam realizuar dhe këtë videoklip për të thënë se kemi arritur tani në një stazë të rejtë jetës ku do të vazhdojmë të jetojmë normalisht dhe të mos kujtohet më pandemia, por të vazhdojmë të jetojmë ashtu siç kemi jetuar vitin më parë. Shikojë se tam po na ndjekin edhe live në TV21 Facebook, po na ndjekin edhe miq tuaj që janë poshtë. A ti përshëndesim ajo tifozët? Përshëndesim patjetër, patjetër ti përshëndesim. Jan pedagogët e Universitetit Ndërkombëtar në Shkup, të cilët rastësisht edhe sot në Shkup do u takojmë. Presim edhe nga një koment këtu shkruani, pasi e dëgjuat këngën se si ju duk në live-in aty. Sinqerisht unë të falenderoj që përzgjodhe pikërisht emisionin Pastel Televizioni 21 që ta promovosh për herë të parë ekskluzivisht këngën tënde më të re dhe dua të di pse pikërisht këngën Oj Zogo e përzgjodhe që ta përpunosh, themi, një remake të bësh. Po, unë më ke bërë këtë jetën pyetja edhe për këngët e tjera dhe është një gjë që unë kam ca fiksacione në kokën time lidhur me disa këngë të vjetra shqipe, të cilët gjithmonë më kanë pëlqyer për disa këngë për harmoninë e tyre, disa për tekstin, disa mënyra se si në një artist dhe ka kënduar dhe ka performuar dhe më kalën bresa qysh në veçli dhe pastaj me kalimin e kohës ti rritesh me ato këngë, i dëgjon vazhdimisht, pastaj performon në përmbrëmje, në përdasmë dhe e shikon që të gjithë ata njerëz që janë pjesëmarrës aty i këndojnë me dashuri, me zell, me ëndje dhe them pse mos i realizojmë apo i risjellim në një format pak po them më modern, po më ndryshe. Tani kemi muzikantë të mirë, kemi kushte studio dhe orkestrues, producent dhe mund të nxjerrim gjërat pak në një format më ndryshe. Këtë këngë ka kënduar dikur Naile Hoxha, Parashevi Simaku, Indiri Francesca Radi, kështu më radh, por ja që unë bashkë me producentin e kësaj këngë, muzicientin Ade Marku, e risollëm në një format ndryshe, në jazz rock, dhe them se është një realizim interesant. Interesant, sa doja të pyesja me kë bashkëpunove për të arrisjellë këngën? Po, si që përmenda pak më parë, pra është Ade Marku, është një muzikant me cilin unë bashkëpunoj gati se një dekadë dhe kam risjellur këngë të ndryshme brenda këtyre viteve, siç është kënga zare, marenake. Besoj ndoshta si munduar për çështjen e klipit marr parasysh se çfarë unë mund të sjell kënga edhe e pa marr parasysh çfarë ndoshta video i bashkangjet këngës do jetë përsëri një këngë që dëgjohet. Besoj se po, për shkak se këta këngë Almedina nuk është se i bëjmë ne hite. Këta janë këngë të bëra hite, janë këngë të cilët i kanë kënduar ndër dekada të gjithë artistët apo këngëtarët po edhe njerëzit dhe këta këngë na ndihmojnë ne për të bërë për të ecur në rrugën e artit në aspektin pozitiv. Me atë dhe unë vendosëm të realizojmë këtë këngë për shkak se unë besoj shumë në botën artistike të atij personi dhe edhe kësaj radhe e ka qelluar mënyrën e orkestrimit të kësaj këngë. Pastaj videoklipi bashkë me produksionin Rinora erdhi vetvetiu si vizion i përbashkët dhe mendoj që ka dalë i qelluar si realizim.
Në një farforme ti bën favor edhe artistëve që i kanë kënduar diku duke u apërkujtuar dëgjuesve tënd. Edhe favori është i ndërsjell, siç e the edhe ti, sigurisht të vetëm janë hit edhe ju i sjellni, po pak duhet të jesh edhe kreativ dhe të dish në çfarë forme ta sjellësh. Unë vetëm mund të them një gjë që do vazhdoj të bëj favore të ngjashme. Pa, ishte pyetje. Do të pyes sa kohë mori kjo lloj projekti dhe sa ishte vështirë, sepse strisillesh një këngë të vjetër, është një përgjegjësi e madhe në një performancë. Mënyra si do pritet nga publiku e gjitha këto. Realizimi i këngës i audio, sa për informacion, është realizuar vitin e kaluar në fund të muajit maj. Por pastaj ndodhën shumë gjëra të ndryshme që brenda vitit personalisht aspektet time më detyruan që të mos e mbyll si projekt në atë kohë. Unë personalisht e kam kaluar Covidin në muajin qershor, se nuk pata mundësi ta publikoj. Pastaj disa arsye të tjera të cilët të gjithë njerëzve i ndodhin në jetë dhe pak a shumë të ngatrojnë për të realizuar gjërat ashtu siç ti mendon. Nga një herë planet i prishin planet, themi me shaka me ca miqin në strugë. Dhe ndodhi që para disa muajsh ta mbyll, domethënë, realizimin e videoklipit dhe doli kjo që doli. Ja, kemi sot ja, premiera. Po, produkti është mjaft i mirë, thamë në fillim mos bëjmë shumë lavdata se mendojnë se me që të kemi në emision, the se do të risjellësh edhe shumë këngë. Po dua të di, a do bësh një këngë kështu tëndet Allah guzimtar? Guzimtar që? Natyrisht tani ne nuk se kemi filluar duke përpunuar këngë të tjera, por me kalimin e kohës secili artist ka një pjekurinë vetvete dhe unë duke marrë pjesë në për shumë evente, në për shumë bramje, qoftë solo, qoftë me bandin tim, të fiksohen disa këngë të ndryshme, të cilët janë pjesë e folklorit tonë shumë të pasur, shqiptar, dhe pastaj duke i patur ndërdinë tënde ata këngë të vjetra dhe bukura, gjithmonë ke një palloj dashurie ndaj folklorit tënd dhe pse mos i sjellim në mënyrën më të mirë të mundshme. Nga ana tjetër natyrisht po do të risjell, do të sjell fakte edhe këngë të tjera originale të mia, por që duke pritur do shikojmë tani janë disa gjëra që nuk mund të planifikohen kështu me thjesht me fjalë. Inspirimi lind, realizohet kënga, teksti, pastaj unë duke se personalisht vetë krijoj këngët e mia, kam patur dhe kam miq të tjerë të cilët punojnë për mua dhe bashkëpunojmë bashkë për muzikën, për orkestrimin, për tekstin e kështu me radhë. Guzimtar, duke të njohur si artist, jo vetëm unë dhe shikues ata që na ndjekin, ti nuk brengosesh për klikime, po dëshiron të sjellësh cilësi. Po dua të di, a është sfiduese për ty si artist që të sjellësh këngë të reja, marr parasysh tregut, ku po shkon, komercializmit? Asë së vastrojnë fare, sinqerisht, a thejnë publikisht para televizionit, është diçka që asë se mendoj. Thjeshtë, tani, për disa këngëtarë, për disa artistë, qofshin ata nga këtu apo nga jashtë vendit tonë, sfida më e madhe është arrijet numri më i madh i klikimeve. Më besoni që për mua është më me vlerë që kënga e cila realizohet dje apo sot të dëgjoj edhe pas 10 vitesh sikur të jetë e freskët dhe sikur të jetë realizuar dje. Këngët duhet ngelen këngë dhe jo limonada. Pra të dëgjohet sot, pas një jave nuk e kemë në treg dhe pas e kështu më radh. Unë dua që këngat të ketë një originalitet në vetvete, në mënyrën e të punuit, me pasion, me ëndje, me dashuri, dhe jam i sigurt që çdo projekt i cili realizohet nga të gjithë producentët këngëtarë me këto lloj elemente që shpërndajnë pak më sipër, do ketë idësi. Dhe kjo më intereson për vetën time sinqerisht. E kur jemi tani tek projektet, kohë e fundit janë bërë shumë gërshetime të muzikës lehtë qytetare me këtë pop, R&B e kështu. Keni menduar që të bëni ndonjë bashkëpunim me artistët e rinj, ndoshta një muzikë tënde më të vjetër ose ndoshta të re, po do të thënë ti në zhanrin tënd të gërshetosh me një
Po, po së ndoshtë edhe rap, se jo? Naturisht që të gjithë artistët, të gjithë këndëtarët kanë ato karakteristikat e tyre dhe unë jam shumë okay me çdo këngë nga ata që performojnë në botën e tyre, në formën e tyre, se çdo kush është rritur, edukuar, është formuar muzikalisht në forma të caktuara. Unë jam rritur me muzikën tjetër. A dikush është rritur me rap, dikush është rritur pra me hip hop apo me kujton, me rock e kështu me radhë. Me kalimin e kohës mund të ndodhë që një takim potencial, një me ndonjë artist mund të ndodhë që të fillojë një bashkëpunim. Unë kisha bashkëpunim me Rita Ziberin, një këngë të vjetër qytetare po me bashkët e dy, e realizuam. Por s'ke dal nga zhënri jot, prapë se prapë. E kuptoj. Por tani nuk e di, sinqerisht nuk e di. Janë disa gjëra të cilat nuk kurse i mendoj. Po, është një pyetje që përgjigja nuk mund të jepet tani, sepse nuk është kur nuk është klasifikuar si informacion në trurin tim, e kupton? Nuk e imagjino të vetën time të performove një raper ose një personi që këndon hip hop. Por never say never, apo nuk i dihet asnjë. Po të paktën dëgjon këngë të tilla. Kam dëgjuar dikur pak më shumë në kohën e gjimnazit, kam qenë gjimnazist, po kam dëgjuar, por nuk e përmend në kohën e gjimnazit, kë ke dëgjuar? Kam dëgjuar Tupac Shakur. Do të thonë anglisht, është që po anglisht, we kapin në morning and I myself. Atëherë. 10 vitesh, këtë bëhë, të mërshuar, të tem nuk ka qenë, nuk ka pas shumë reper në gjuhë që besi që ka tani. Ritmi rrugës, ka qenë atëherë hit, po... Ka pas këndë më cilësore, ata se tani. Ka qenë shumë hit, atëherë dhe kemi dëgjuar. Janë dëgjuar kërimu dhe më dëgjata. Dëgjuar edhe tani nëse i rikthejmë dhe i dëgjojmë për sëri. Unë edhe një herë të falemderoj që për zgjodhe televizioni 21 për të promovuar këngën tënde dhe projektet e tua zakonisht, duke dëshiruar shumë suksese. Ne do t'i ftojmë së bashku të gjithë shikuesi që në orën 18 të bëjnë gati këtu ekranet edhe të dëgjojnë këngën më të ri të guximtarit Oj Zogo. Faleminderit edhe njëherë për ftesën, për mundësinë që më jepni gjithmonë dhe unë jam gjithmonë këngëtar i lumtur shumë që performoj në vendin tonë këngë të cilat ju keni ekskluzivitetin të transmetoni dhe gjithmonë do jeni ju të parat për transmetime sipas se kam shumë respekt për televizionin tuaj. Do doja edhe njëherë të falenderoj të gjitha ata pjesëmarrës në videoklip, të falenderoj të gjithë studentët e Universitetit Ndërkombëtar të cilët ishin pjesë e këtij videoklipi dhe pa ngulim erdhën dhe e kanë zbukuruar këtë videoklip dhe të gjithë ata që ndihmuan. Dhe natyrisht një faleminderit shumë të madh për produksionin Rinora që dhan maksimumin e tyre Resuli me Djemt për të sjellur këtë lloj produksioni ashtu siç ka ardhur. Faleminderit. Atë shumë faleminderit që ishe pjesë e studios. Atëherë ne vetëm ngjelë gjë tjetër, thjesht të rikujtojmë publikun që pas pak minutash është premiera Oj Zogo e artistit Guzimtar Rushani. Kjo ishte gjitha çfarë kishim përgatitur për sot, të dashur shikues, bashkëmiru pafshim nesër. Pasteli, dua të them se është i hapur gjithnjë për artist produktiv dhe cilësor siç jeni ju. Unë si qytetare edhe si prezantuese të falenderoj që sjell këngë aq të mira, projekte aq të mira. Ju përshëndes edhe unë të dashur shikues.